anë të besimit, unë mund t'i rezistoj të ndimit. Me anë të besimit, unë marë forcën që më nevojitet. Me anë të besimit, unë mund të mposht më katin. Me anë të besimit, unë nuk kam frikë. Me anë të besimit, unë mund t'i jenë fitimtar. Në të vërtet, po ju them, nëse ju keni besim sa një kokër e vogël si nabi, dhe do t'i thoshnit këti mali, zhvendosu nga këtu atje. Ai do të zhvendoset dhe asgjë nuk do të jetë e pamundshme për ju. Mirë se vini në Moment Vendimtar. Unë jam David Jeremia dhe në programin e sotëm, unë dua t'ju kujtoj juve se njerëzit e zakonshëm mund të zotrojnë besim të jashtëzakonshëm. Nëse do t'ju kërkonin të identifikonit atë fjalë që shoqërohet shumë më shpesh me fen, si do të përgjigjeshit ju? Sigurisht që ajo fjalë duhet jetë besim. Por me aq sa di unë, vetëm të krishterët e përkufizojnë domethënien e besimit. Është e vështirë që dikush të kuptojë se çfarë do të thotë të kesh besim, pa qenë i vetëdijshëm se çfarë është në të vërtetë besimi. Kështu sot ne do të fillojmë një seri të re mesazhesh në Moment Vendimtar nga libri i Hebrejve. Kjo seri ka të bëjë me ju, me mua dhe atë që Perëndia dëshiron që secili prej nesh të di për besimin. Unë po e quaj këtë seri Njerëz të zakonshëm, besimi i jashtëzakonshëm. Dhe në mesazhin e sotëm, mesazhin e parë të serisë, unë do t'i përgjigjem drejt për drejt nga Bibla pyetjes më të rëndësishme nga të gjitha: çfarë është besimi? Ju do ta mësoni përgjigjen pasi të më ndiqni mua në programin e sotëm në Moment Vendimtar. Është një histori e vjetër për një burr që po përpiqej të rregullonte antenën e televizorit, në kohën kur akoma ekzistonte diçka e tillë. Dhe ai ishte në pjesën e pjerrët të çatisë, duke u përpjekur dëshpërimisht të rregullonte antenën që kështu të mund të shihte ndeshjen e futbollit që do t'jepej atë ditë më vonë. Dhe nga nxitimi ai nuk mundi të mbahej tek oxhaku, edhe filloi të rrëshqiste në çatinë e pjerrët të shtëpisë. Më në fund, kur rëshkiti në buzë të çatisë, ai arriti të kapej tek kulluesit e ujit me thonjë dhe ishte duke u lkundur atje lart, 3 katë lart nga toka. Me dëshpërim ai i hodhi syt poshtë. Pastaj thirri: "A ka ndonjë aty poshtë të më ndihmoj?" Dhe nuk mori asnjë përgjigje. Në fund, përsëri shumë i dëshpëruar, ai ngriti syt lart dhe thirri: "A ka ndonjë aty lart të më ndihmoj?" Dhe lart nga qielli erdhi një zë i thellë i fuqishëm, i cili tha: "Beso dhe lësho duart." Pasi e mendoi për një çast, burri i friksuar thirri përsëri: "A ka ndonjë tjetër aty lart që të më ndihmoj?" Më pëlqen kjo histori sepse ajo ilustron faktin që shumë njerëz janë gati të provojnë gjithçka tjetër përveç besimit. Në fund të kapitullit të 10 të librit e Hebrejve, autori i këtij libri na thot: "Dhe i drejti do të jetojë prej besimit." Ky është një udhëzim veçanërisht i rëndësishëm për ditët tona. Shkrimtari i Hebrejve po përpiqej të inkurajonte njerëzit që po e humbisnin kurajon për jetën. Ata kishin humbur sigurinë e tyre në premtimin e Perëndisë. Shumë prej tyre po diskutonin të ktheheshin në jetën e vjetër të judaizmit. Ata nuk po i qëndronin më besnik thirrjes që Perëndia kishte vendosur për mbi ta. Bibla na thot se ata kishin nevojë për qëndres, që duke qenë se kishin marrë premtimin, të mund të shkonin deri në fund të udhëtimit të tyre. Pothuajse të gjithë në këtë sallë jemi të gëzuar që Jezusi do të kthehet përsëri. Por problemi që ne kemi është se nuk e dim se kur do të ndodh kjo dhe nuk jemi shumë të sigur se ç'duhet të bëjmë derisa të ndodh, sepse jeta është e vështirë, gjërat janë të vështira dhe ne po kalojmë disa periudha vërtet të këqija.
dhe shkrimtari e brenjve dëshiron të na thras neve, i drejti do t'jetoj për mes besimit. Si mund t'i ka përcejmë ne këto ko? Si mund t'i ka përcejmë ne këto dit për cilat unë kam shkruar, që nuk e kisha menduar se do t'i shia të ndodhnin? Ne duhet mësojmë se si të jetojmë për mes besimit. Mirë, ju thoni, pastor Jeremia, është e bukur kjo, për çfarë do të thotë? Është shumë interesante që i gjithë kapitulli tjetër i librit të Hebrejve, kapitulli 11, na flet vetëm për këtë. Ai na thotë se si të jetojmë përmes besimit. Ai ishte i mbushur me historitë e 17 individëve, të cilët na përmenden me emra, dhe të tjerëve që nuk përmenden, të cilët mësuan të jetojnë përmes besimit. Kur gjërat rreth tyre nuk kishin asnjë kuptim dhe kur ata u ndjen të humbur në kulturën e tyre, këta burra dhe gra, të listuar në kapitullin e 11 të Hebrejve, ushtruan besimin, sepse ata i besuan Perëndisë, dhe ata ecën me anë të besimit çdo ditë. Çfarë duam të themi ne kur përdorim fjalën besim? Ne nuk jemi duke folur për ndonjë lloj ndjenje supersticioze të besojmë diçka pavarësisht provave për ekzistencën e saj. Ne nuk po flasim për një besim të përditshëm, sikur t'i besojmë pilotit që drejton aeroplanin ton, apo t'i besojmë ekonomistit që na bën taksat. Ne nuk po flasim për një besim të pranuar në mendje që është thjesht pranimi se disa gjëra janë të vërteta. Biblia na thot se edhe demonët i pranojnë disa gjëra si të vërteta. Në fakt, Biblia na thot edhe demonët besojnë tek Perëndia dhe ata dridhen. Një shkrimtar ka thënë kështu, disa fjalë janë si perdet që janë shngjyrosur nga ekspozimi i gjatë në diell. Përdorimi i shpeshtë ka zbehur ngjyrën nga domethënia e tyre deri në pikën sa ato tashmë nuk njihen më. Fjalë të tilla duhet që ko pas kohe të rishqyrtohen për të siguruar se përdorimi është në përputhje me domethënien e tyre dhe besimi është një fjalë e tillë. Paul Tillich dikur ka thënë, fjala besim në vetvete duhet të shërohet përpara se të mund të shërojë dikë tjetër. Kështu Hebrejve kapitulli 11 fillon duke na thënë se çfarë është besimi. Nëse gjithmonë keni menduar se çfarë do thotë kjo, keni shkuar tek pasazhi i fjalës së Perëndisë, që është përkufizimi më i qartë i besimit në të gjithë Biblën. Ne fillojmë me këtë përshkrim të tij. Dhe besimi është siguria e gjërave që shpresohen, tregimi i gjërave që nuk shihen. Termi besim shfaqet 32 herë në librin e Hebrejve dhe në këto raste 24 janë në kapitullin e 11. Këtu ne kemi këtë përkufizim të besimit. Dhe ka dy pjesë në vargun e parë që na tregojnë se çfarë është. Së pari besimi është siguria e gjërave që shpresohen. Dhe fjala e përkthyer nga fjala garanci ose realitet është fjala siguri. Biblia thotë se me anë të besimit ne jemi në gjendje të marrim premtimet e Perëndisë për të ardhmen dhe t'i sjellim ato në të tashmen. Me fjalë të tjera, besimi i vërtet, pa dyshuar as pak, beson tek fjala e Perëndisë. Besimi është një siguri e mbinatyrshme në atë që i ka bërë premtimet. Ai nuk është një shpresë pasigurt për diçka që mund të realizohet vetëm nëse të gjitha gjërat shkojnë mirë. Jo, besimi është kapur i fort pas premtimeve të Perëndisë, me sigurinë se ajo që ai ka thënë është e vërtetë dhe atë që ai ka premtuar, ai do ta bëj. Bibla thotë se besimi zgjatet dhe hyn në dimensionin frymëror dhe jep formë dhe përmbajtje realiteteve frymërore qiellore në mënyrë të tillë që shpirti juaj tani të mund t'i vlerësojë ato sikurse të jenë absolutisht të vërteta. Shumë njerëz besojnë se besimi është një gjë e mjegull dhe jo reale, njësoj sikur po përpiqesh të bindesh veten nëse historitë me zana janë të vërteta. Asgjë nuk është më larg të vërtetës se sa kjo. Besimi është një realitet që Perëndia e ka vënë në veprim për të aftësuar secilin nga ne që ta njohim atë dhe ta njohim atë në realitet, po me aq siguri sa që dhe shojmë dhe shijojmë dhe nuhasim dhe prekim dhe dëgjojmë. Gjëja e parë, thot shkrimtari, është se besimi është siguria e gjërave që shpresohen. Pastaj thot se besimi është tregimi i gjërave që nuk shihen. Me fjalë të tjera, besimi ju aftëson të shihni atë që nuk mund ta shihni në mënyrë tjetër. Dhe një nga vargjet e Testamentit të Ri, të cilin ne e njohim shumë mirë, na tregon se si funksionon. E para Pjetrit 1:8-9 thot kështu, të cilin, megjithse ju nuk e keni parë, e doni.
duke besuar në të megjithëse tani nuk e shihni dhe ngazëllohuni nga një hare e patrëgueshme dhe e lavdishme, duke arritur përmbushjen e besimit tuaj, shpëtimin e shpirtrave. Biblia thot se besimi bën të mundur që ju të shihni atë që në mënyrë tjetër nuk do të ishit në gjendje ta shihnit. Besimi sjell realitetin e Perëndisë dhe shërbesën e Jezus Krishtit dhe frymën e Shenjtë pikërisht në kabinën e timonit, që kështu ai të bëhet një pjesë e asaj që ju jeni. Njerëzit e besimit janë të përgatitur të jetojnë besimin e tyre. Njerëzit që besojnë tek Perëndia e dinë se Perëndia është i vërtetë. Ata nuk e vënë në dyshim, apo thjesht e shpresojnë. Ata e besojnë atë është në të vërtetë fakt për ta. Besimi ka krijuar fytyrën e tij në shpirtin e tyre përmes instrumentit të besimit, që është një dhuratë nga Perëndia. Njerëzit e besimit janë të përgatitur të jetojnë në një mënyrë që askush tjetër s'mund të jetojë, dhe unë jam këtu t'ju them sot, më mirë të mësojmë se si ta bëjmë këtë, sepse nëse nuk mund të jetojmë me anë të besimit si besimtar, ne do të jemi shumë të dekurajuar në ditët që do të vinë. Apo më dëgjoni? Besimi ynë duhet të jetë tek Perëndia, dhe arsyeja pse nuk e vëmë besimin tonë tek ai është sepse Perëndia nuk është real për shumë nga ne. Ai është subjekti që ne studiojmë, diçka për cilin ne flasim me miqtan, por besimi i vërtet e sjell Perëndinë në realitetin e jetës suaj, që kështu në çdo ditë të jetës ai të jetë pjesë e asaj që jeni dhe asaj që bëni. Ashtu siç është me Katie Davis. Tani ju thoni, si e ushtron dikush besimin e tij? Le të supozojmë se ju nuk e njihni Jezus Krishtin këtu sot dhe ju nuk dini shumë për besimin. Si funksionon besimi? Ka tri gjëra që ju duhet të dini për besimin. Së pari, ai fillon me perceptimin. Me qëllim që të keni besim, ju duhet keni një përmbajtje. Besimi nuk është thjesht të bëni një frymarrje thellë dhe të kërceni nga vendi për diçka të mirë. Besimi duhet të ketë diçka për të besuar. Dhe kështu ka një të vërtetë që ju duhet ta kuptoni. Disa njerëz besojnë se besimi është i verbër. Kjo është shumë larg të vërtetës. Besimi krishter nuk është i verbër, gjithçka përveç se i verbër. Besimi krishter është ai që sheh. Kur ju nuk jeni të krishterë, të shohësh është të besosh. Kur ju jeni të krishterë, është krejt e kundërta, të besosh është të shohësh. Kështu, kur ju jeni të krishterë, kur ju po përqafoni besimin, para së gjithash është diçka që ju e dini. Por pastaj emocioni duhet përfshihet me këtë. Ka njerëz që dinë gjëra dhe kjo nuk sjell asnjë ndryshim, por hapi i dytë nuk është vetëm perceptimi, por edhe bindja. Ju duhet jeni të bindur se është e vërtetë. Ju e ndjeni se është e vërtetë, por tani ju duhet jeni të bindur se është e vërtetë. Dhe së fundmi, duhet ketë një ekzekutim nga ana juaj për ta marrë atë. Unë nuk po them se besimi është plus veprat. Unë po them se kur besimi shprehet, ai shprehet në një mënyrë domethënëse. Ju e merrni të vërtetën. Dhe kjo bazohet tek fakti se kush është Jezus Krishti dhe tek aftësia e Perëndisë për t'ju ndihmuar që ta kuptoni atë. Tani më lejoni t'ju ndihmoj me një histori. Kur unë fillova të predikoj shumë vite më parë, një nga gjërat që bëra në kishën time të vogël ishte që mësoja ungjillizimin dhe mësoja mbi shpërthimin e ungjillizimit, dhe ne shkonim të trokisnim në përdyer çdo natë, çdo javë. Ne fituam qindra njerëz për Krishtin. Dhe kur ju e bëni këtë për një periudhë të gjatë kohës, zbuloni se njerëzit kanë pyetje dhe disa nga pyetjet e tyre janë të ngjashme. Kështu pas pak kohësh ju filloni të mendoni për mënyra që t'ju shpjegoni se si funksionon. Unë i pyesja njerëzit nëse kishin besim, por nuk e bëra më sepse shumica e tyre thoshin: "Oh, po, un kam besim, nuk mund kisha ecur në jetë pa patur besim." Ku e ke vënë besimin? Besimi im është në besimin tim. E po çfarë do thotë kjo? Besimi juaj nuk mund të jetë tek besimi juaj, duhet të jetë në diçka, kështu që u bëra pyetje të thjeshta dhe do t'ju bëj edhe juve një test sot. Supozoni se keni shkuar në Minnesota apo në ndonjë vend ku njerëzit peshkojnë shumë në akull gjatë dimrit. Dhe juve mund t'ju jepet mundësia të shkoni për peshkim. Dhe ju duhet bëni një zgjedhje, ja cila është zgjedhja. A do të preferonit të kishit shumë më pak besim tek 1 metër e gjysmë akull apo shumë besim tek 5 cm akull? Tani mos u përgjigjni. E kam bërë këtë pyetje me qindra herë dhe është e mahnitshme për mua që pjesa më e madhe e njerëzve zgjedhin shumë besim në 5 cm akull. Përveç se bëj një shënim që kur të mos shkoj të peshkoj me ta, unë përpiqem t'i ndihmoj të kuptojnë sepse kjo nuk është gjë e mirë. Nuk është gjë e mirë sepse sasia e besimit që ju keni është po aq e mirë sa edhe objekti në cilin ju e keni vënë besimin tuaj. Nëse ky akull nuk është në gjendje t'ju mbajë lart, i gjithë besimi i botës nuk do të bëjë asnjë ndryshim për ju. Kjo është arsyeja se pse ungjilli është kaq i mahnitshëm, sepse është vërtetuar se ungjilli mbështetet mbi vdekjen, varrimin dhe ringjalljen e Jezus Krishtit. Është një vërtetë e besueshme, ajo është e vërtetuar dhe akulli i ungjillit është 1 metër e gjysmë i trashë.
Nuk duhet shumë besim për të besuar tek Ungjilli, nëse ju thjesht ekzaminoni akullin. Mësoni gjithçka që mundeni për Jezusin, sa më shumë të dini për të, aq më pak besim do t'ju duhet të besoni në të, sepse ai është vërtet i besueshëm dhe ju mund të besoni dhe të keni siguri në të në zemrën tuaj. Kështu hapi i parë është perceptimi dhe hapi i dytë është bindja dhe hapi i tretë është ekzekutimi. Edhe një herë tjetër, një ilustrim që do të na ndihmojë sot. Një filozof, një shkencëtar dhe një njeri i thjesht, të cilët nuk dinin të notonin, kishin ngecur në një shpel të rrethuar vetëm nga brigjet thepisura. Ata u ndan, por uji vazhdonte të hynte brenda dhe shpëtimtarët lëshuar një litar me një pajisje shpëtimi. Filozofi tha, oh, ky duket si një litar, por unë mund të kem edhe gabim, mund tjetë edhe një mendim dëshirues, ose mund tjetë një iluzion. Dhe ai humbët. Shkencëtari tha, ky është një litar poliester 11 mm dhe pesha që ai mund të mbajë është 28.000 kg. Ai është në përputhje të plot me të gjitha standardet. Dhe ai vazhdoi të bënte një analizë shumë të saktë, por të lodhshme, për përbërjen kimike dhe fizike të litarit dhe forcën e tij. Por ai nuk u lidh tek litari dhe u mbyt. Njeriu i thjeshta, nuk jam i sigurt nëse është një litar apo një bish gjarpëri, por është mundësia e vetme, po kape me po dalë që këtej. Tani, mos e kuptoni gabim këtë histori. Ishte e rëndësishme të dinin se ishte litar, ishte e rëndësishme të dinin se ishte i forcat i mbante, por herët avon, ju duhet të ndizni motorin, apo jo? Herët avon, ju duhet të vendosni se do të kapeni pasati litari, sepse dhe litari më i fort në botë nuk do t'ju shpëtoj nëse ju nuk hidheni dhe të kapeni tek ai. Ky është ndryshimi tek Ungjilli. Ungjilli është i vërtet dhe shumë njerëz shkojnë në kishë gjatë gjithë jetës duke besuar se thjesht vetëm sepse besojnë se Ungjilli është i vërtet, do të thotë se ata janë të shpëtuar. Por ju nuk jeni të shpëtuar nga që besoni se Ungjilli është i vërtet. Ju jeni të shpëtuar sepse ju pranoni Ungjillin si shpresën tuaj të vetme për faljen e mëkateve tuaja dhe si rruga e vetme për në qiell. Kur ju e bëni këtë, kur besoni tek përjetësia në Krishtin, ashtu si burri që u kap fort pas litarit, atëre ju e keni ushtruar besimin. Besimi i vërtet nuk e anashkalon mendjen. Ai nuk e anashkalon emocionin. Por ai as nuk mund të funksionojë nëse ju nuk e përqafoni atë dhe nuk e pranoni dhe nuk e kuptoni se ai është për ju dhe ju duhet ta pranoni atë që Krishti ka bërë. Pastaj shkrimtari i librit të Hebrejve na tregon se besimi është një demonstrim. Vini re vargjet 2 dhe 3. Ai thotë se besimi është ai që aftëson një person të mbajë një raport të mirë me Perëndin. A dëshironi të jeni mirë me Perëndin? Bibla thotë se nuk mund ta bëni këtë pa besim. Në fakt në këtë pasazh të shkrimit që ne po lexojmë, na thuhet se me anë të besimit Enoku e kënaqi Perëndin. Ju e kënaqni Perëndin kur ushtroni besimin tek Perëndia. Kjo është mënyra si e prezantoni veten tek Perëndia. Dhe Bibla vazhdon dhe na jep një ilustrim shumë interesant në këtë pasazh. Bibla thotë se me anë të besimit ne mund ta kuptojmë krijimin. Me anë të besimit, ne mund të kuptojmë botën në të cilën jetojmë. Hebrejve kapitulli 11:3 thot, me anë të besimit, ne kuptojmë se bota është ndërtuar me fjallën e Perëndis, se ato që shihen nuk u bën prej gjërave që shihen. Këtu na është thënë se Perëndia i krijoi botët dhe se Perëndia është përgjegjës për universin në cilin ju dhe unë jetojmë. Biblia na thot se si ka ndodhur kjo. Dhe si ka ndodhur? Psalmi 33 thot, qiejt u bën me anë të fjalës së Zotit, dhe tërë ushtria e tyre me anë të frymës së gojës së tij, sepse ai foli dhe gjëja u bë, ai urdhëroi dhe gjëja u shfaq. Ekziston një histori e vjetër në lidhje me një evolucionist ateist, që shkoi të takonte Zotin. Dhe ai i tregoi Perëndis se kishte shumë gjëra që kishin ndodhur në botë. Në vitet e fundit, ata mund të klononin njeriun. Dhe ai i tha Perëndis, ai tha, le të bëjmë një konkurs për krijimin e njerëzit. Unë do të bëj një njeri dhe ti do të bësh një njeri. Do të kthehemi në kohë dhe do të bëjmë ashtu siç ka qenë më parë. Dhe u zgjat drejt tokës për të marrë një grusht me pluhur dhe Perëndia i tha, prit një minutë. Shko e gjej pluhurin tënd. A nuk ka të bëjë gjitha me këtë? Ju duhet të ktheheni në kohë tek shkaku fillestar dhe Bibla thot si mund ta dini ju se cili ishte shkaku fillestar. Bibla thot se me anë të besimit
ne kuptojmë pse botët janë bërë ashtu siç janë bërë. Ju duhet merrni një vendim diku në një pikë përgjatë rrugës. Ju thoni apo, unë nuk mund ta besoj këtë pastor, unë jam një shkencëtar, unë jam një intelektual dhe unë nuk i zgjidh problemet e mia me anë të besimit. Mirë, edhe njëherë më lejoni t'ju kujtoj se edhe një evolucionist vepron në bazë të besimit, sepse asaj nuk ishte atje. Dhe supozimet e tij në një farë mënyrë duhet të vërtetohen, dhe ajo që ndodhi me kalimin e viteve është se shumica e tyre janë vërtetuar të jenë të rreme. Dhe sot ju dhe unë njohim njerëz në çdo vend që kanë besim, ata flasin për besimin e tyre, dhe kur ju i pyesni, ata ju thonë se ku e kanë vënë besimin. Ju doni që të shkoni me vrapti për qafonin dhe të thoni jo. Ju duhet ta vini besimin tuaj në diçka që është e denjë për besimin tuaj. Dhe vetmja gjë e denjë për besimin tuaj kur flitet për të vajtur në qiell është Jezus Krishti, sepse Bibla thotë se ai është udha, e vërteta dhe jeta, dhe askush nuk shkon tek Ati veçse nëpërmjet tij. Kështu besimi demonstrohet në çdo pjesë të jetës. Besimi, ka thënë dikush, nuk është thjesht ginekologu që ju çon tek Perëndia, por është pediatri që ju ndihmon të mësoni si të jetoni pasi shkoni tek ai. Bibla thotë se i drejti do të jetojë përmes besimit. Ne bëhemi të krishterë me anë të besimit, por a nuk duhet të jetojmë çdo javë dhe çdo ditë me anë të besimit? Arsyeja sepse unë bëj këtë që bëj është sepse unë besoj me gjithë zemrën time se Jezus Krishti do të kthehet përsëri shumë shpejt, dhe unë vë gjithë besimin tim në këtë gjë. Ai ka ndryshuar jetën time. Unë duhet dilja në pension shumë kohë më parë, por nuk mund të dal. Jezusi do të kthehet përsëri dhe unë duhet të bëj gjithçka që mundem që t'u bëj të ditur njerëzve se ai do të kthehet përsëri dhe se ata duhet të jenë gati kur ai të kthehet. Pse e bëj unë këtë? Sepse unë besoj në Perëndin dhe unë besoj në Jezus Krishtin, dhe nga që kam besuar tek ai, jeta ime ka ndryshuar plotësisht. Kur ju besoni në Jezus Krishtin, jo vetëm që shpëtoheni, por edhe e ridrejtoni jetën tuaj. Kështu si mund jetoni në mes rrëmujës ku jemi tani? Dëgjojeni shkrimtarin e Hebrejve: i drejti do të jetojë prej besimit. Thuajeni këtë me mua: i drejti do të jetojë prej besimit. Unë kam mësuar se besimi për të krishterin nuk është një cilësi pasive. Besimi për të krishterin është një cilësi vepruese. Ju thoni pastori Jeremia, nga e diti këtë? Mirë, më lejoni t'ju them, unë lexoj Biblën. Biblia thot këtë për besimin në një nga kapitujt e librit të Hebrejve. Dëgjojeni me kujdes, do ta bëj këtë shumë shpejt që ju ta kuptoni ndikimin e saj. Besimi sjell flijimin e duhur. Besimi ju aftëson të ecni me Perëndin. Besimi ndërton një ark kur nuk ka rënë kurrshi. Besimi niset për diku pa e ditur se ku po shkon. Besimi banon në çadrat e një vendi të huaj. Besimi kërkon një qytet ndërtues i cili është Perëndia. Besimi merr forcë për të lindur një fëmijë kur nëna e ka kaluar moshën për të lindur. Besimi ofron birin e vetëm në bindje. Besimi beson tek ringjallja. Besimi premton të mos i lërë estrat e Jakobit në Egjipt. Besimi refuzon të quhesh biri vajzës së faraonit. Besimi zgjedh të vuajë bashkë me popullin e Perëndis. Besimi e vlerëson qortimin e Krishtit më shumë se sa thesaret e Egjiptit. Besimi braktis Egjiptin për tokën e premtuar. Besimi kalon përmes detit kuq si të jetë tokë thatë. Besimi ecën rreth Jerikos derisa muret shemben. Besimi nënshtron mbretëri, vepron për drejtsinë, i mban premtimet, i vë fre gojës luanëve, bllokon flakët përvoluese, i shpëton teut të shpatës, i bën të largohen ushtritë huaja. Besimi e kthen të vdekurin përsëri në jetë dhe besimi e merr premtimin. Çfarë na thotë gjitha kjo? Të gjitha këto janë folje. Ato janë fjalë vepruese, por kur ju besoni diçka, ajo e ndryshon atë që ju bëni. Mos më thoni se ju jeni të krishterë, por jeni thjesht njësoj si qishit më parë. Nëse ju keni besim, ai do të ndezë motorin e qenjes suaj frymërore dhe do t'ju bëjë të lirë për të qenë njerëz të ndryshuar. Biblia thot se i drejti do të jetojë prej besimit. Ju tashmë jeni bërë të krishterë me anë të besimit. Ju jetoni çdo ditë jetës me anë të besimit, duke i besuar Perëndis kur nuk e dini përgjigjen e pyetjeve, duke besuar në të për shkak të fjalës së tij, duke u kapur fort pas vërtetës së këtij libri dhe duke bërë atë që të jetojë në jetën tuaj çdo ditë. Kur e bëni këtë, jeni duke jetuar me anë të besimit. Dhe unë jam këtu t'ju them përsëri, unë nuk jam një profet apo biri një profeti, edhe pse kam emrin e një profeti. Nëse nuk jetoni me anë të besimit në këtë brez, ju do të jeni një viktim. Ju do të jeni një viktim dhe jo një fitimtar, sepse bota të cilën ne e shohim sot nuk i mbështet gjërat që ju besoni. Kjo gjë do të vijë vetëm nga shkrimi. Dhe për të Biblia thotë: besimi vjen nga dëgjimi dhe dëgjimi nga fjala e Perëndis. John Bisagno, i cili është një miku im që ka qenë pastori një kishe të madhe në Houston, shkroi një libër me titull Fuqia e lutjes pozitive. Dhe në librin e tij ai tregon një histori për vajzën e tij, kur ajo ishte shumë e vogël dhe ai ishte shumë më i ri.
Ai tregon se një ditë vajza e tij, Melody Jane, shkoi tek ai dhe i kërkoi një shtëpi kukullash. Johnny menjëherë tundi kokën dhe i premtoi se do t'ia ndërtonte. Pastaj u kthye përsëri leximit të librit. Dhe ai pa nga dritarja dhe pa vajzën e tij të vogël, që i kishte mbushur krahat me enë dhe lodra dhe kukulla, duke bërë disa rrugë derisa kishte bërë një pirg shumë të madh me të gjitha gjërat që ajo luante jashtë në oborr. Kështu Johnny thirri të shoqen dhe i tha: "Zemër, çfarë po bën Melody Jane?" "O," i tha ajo, "ti i premtove të ndërtoje një shtëpi kukullash dhe ajo të besonte, kështu që po bëhet gati të shpërngulet." Johnny tha se kur ndodhi kjo gjë, ishte dukur sikur e kishte goditur një bombë atomike, ai tha: "Unë hodha më njan librin." Edhe shkova të merja disa drasa dhe vegla dhe me shpejtësi ndërtova vajzës një shtëpi kukullash. Ai tha: "Tani e di pse e bëra këtë? Nga që kisha dëshirë ta bëja? Jo. Nga që ajo e meritonte? Jo domosdoshmërisht." Babai i saj i kishte dhënë fjalën dhe ajo e kishte besuar atë dhe kishte vepruar mbi të. Kur unë pash besimin e saj, asgjë nuk mund të më pengonte që ta mbaja atë premtim. Nëse ne vërtet e besojmë dikë, nëse ne vërtet e besojmë dikë, do të veprojmë mbi atë besim. Dhe ai që na është kërkuar të besojmë nuk është një baba me të meta si John Bisagno. Ai është ati i përsosur qiellor, që kurrë nuk e ka thyer premtimin e tij ndaj askujt, në asnjë kohë dhe në asnjë vend. Dhe premtimi i tij për ne sot është ky, burra dhe gra. Nëse ne e vëmë besimin ton vetëm në birin e tij për jetë të përjetshme, ai do të na jap birin e tij si shpëtimtarin ton. Ne do të marrim dhuratën e besimit dhe dhuratën e Perëndisë që është jeta e përjetshme. Ne do të kalojmë përjetësinë me të në një vend që është duke u përgatitur për të gjithë ata që besojnë tek ai. Mund ta besoni këtë, nëse Perëndia e ka thënë ai do ta bëj atë. Biblia thotë se ai dëshiron që askush të mos humbas. Ju mendoni se mëkati ju ka humbur shanset tuaja me Perëndin, por mos lejoni askënd që t'ju a thotë këtë. Ju nuk jeni të paarritshëm për hirin e Perëndis. Ai ju do ju, ai dha birin e tij që ju të shpëtoheni. Ai po pret që ju të pranoni dhuratën, por ju duhet ta merrni atë dhuratë. Ai nuk do të hyjë me forcë në jetën tuaj. Por sfida ime për ju sot është kjo: nëse nuk jeni të sigurt, nëse nuk jeni absolutisht të sigurt se Jezus Krishti është shpëtimtari juaj, nëse nuk e keni kuptuar premtimin e Perëndisë së plotfuqishëm, se nëse ju e vini besimin tuaj tek ai, ai do t'ju falë mëkatet dhe do t'ju marrë në qiell, unë dëshiroj t'ju kërkoj këtë sot. Sepse kjo është koha që Perëndia ka ndarë veçmas për ju. Ai thjesht po pret që t'ju jap dhuratën e besimit, që ju të mund të merrni jetën e përjetshme. Faleminderit që na ndoqët në mesazhin e sotëm në Moment Vendimtar. Shpresoj që t'jeni inkurajuar nga fjala e Perëndisë dhe t'keni zbuluar edhe më shumë se çdo të thotë të kesh një marrëdhënie me Perëndin ton të dashur. Nëse ju nuk keni, por do doni të fillonit një marrëdhënie personale me të, ju mund ta bëni këtë sot. Për të pranuar dhuratën falas të shpëtimit nga Perëndia, duhet që të pendoheni për mëkatet dhe të ktheheni tek Jezus Krishti si shpëtimtari dhe Zoti juaj. Nëse e keni hedhur këtë hap besimi sot, unë ju inkurajoj të lidheni me një shërbes të besueshme apo me një kishë lokale dhe t'ja bëni dikujt të ditur vendimin tuaj. Dhe unë lutem që ju të vazhdoni të rriteni në besimin që sapo gjetët. Perëndia ju bekoft dhe do të shihemi herën tjetër këtu në Moment Vendimtar.